Tirana po përjeton një transformim të madh urban me ndërtimin e kullave shumëkaqe deri në 40 katë në zona si Komune e Parisit pranë liçenit artificial dhe ish ATSH. Çmimet kanë arritur rekorde, me apartamente që në projekte luksoze pranë liçenit por shkojnë deri në 10.000 euro metri katror, niveli më i lartë ndonjëherë në tregun shqiptar. Zhvilluesit e tregu por targetojnë një grup shumë të ngushtë vlerësisht elitar, ndërsa njësitë rezidenciale ofrojnë arkitekturë moderne, materiale ndërtimi cilësore dhe shërbime premium si brende hoteliere, dyqane luksoze dhe siguri të lartë. Rritja e çmimeve ka qenë progresive në projekte si Book Building dhe Rainbow Center. Çmimet nisin nga 4.000 deri në 5.000 euro metri katror që nga viti 2022 deri në vitin 2023. Tirana tashmë konkuron me kryeqytetet e Ballkanit Perëndimor duke kapërcyer çmimet mesatare të Beogradit dhe disa zonave të Kroacisë dhe Marit të Zi. Ekspertët paralajmërojnë se këto çmime po i largojnë blerësit vendas, duke lënë mundësi vetëm për investitorë të huaj. Në periferi sipas Kuqanit dhe Shkozat çmimet variojnë nga 900 deri në 1.400 euro metri katror, ndërsa brenda qendrës nuk ka më në 2.000 euro metri katror. Sipas Bankës së Shqipërisë, çmimet e banesave u rritën me 23.6% në gjysmën e dytë të vitit 2024 dhe blerjet nga jo rezidentët po rritën shumëjeshëm.